Në seancën parlamentare të 7 qershorit, opozita i kërkoi dorëheqjen ministres Ogerta Manastirliu si koka e pazareve që zbatonte sekretaria e prangosur, ndërsa Spaku i kërkoi marrjen e saj në hetim, por ajo tha se nuk ka frikë nga drejtësia mbasi është e pastër. Mirpo, sipas dokumentit që publikon pamfleti, tregohet se 5 ditë pas arrestimit të sekretares dhe 1 ditë para se në parlament të hiqej sitrime, ministresha Ogerta Manastirliu është tmerruar prej prangave mbasi aktualisht është nën hetim për 3 dosje të tjera korrupsioni në Spak. Më 2 qershor u arrestua sekretaria Jona Durrën, ndërsa më 7 qershor me urdhër numër 355. Ogerta i ka deleguar 100% të kompetencave administrative, financiare e kontraktuale, vartëses Mavis Kolla me detyrë drejtore e lejeve, licencave dhe monitorimit në ministri.